Rovena Stefa është një emër mjaft i madh në botën e muzikës shqiptare. Së fundmi, ajo është bërë pjesë e shtëpisë më të famshme në Kosovë dhe menjëherë ka rrëmbyer vëmendjen e të gjithëve. Rovena Stefa, siç e dim tani më, njihet për këngët e saj hit, veçanërisht për atë të titulluar Burr të martuar u dashurova. Ajo së fundmi e këndoi këtë hit në oborrin e shtëpisë, duke nxitur kuriozitetin e banorëve rreth historisë së kësaj këngë. Rovena Stefa ka ndarë detaje interesante duke shpjeguar: "Kjo ka ndodhur, e kam pasur një histori komplet të ngjashme, dhe këtë histori ja tregoj mikut tim të ngushtë që bën tekstin e shkup, Avnin Qahilit. Pastaj e kemi realizuar melodinë, të cilën e ka bërë motra ime." Tutje ajo vazhdoi: "Melodinë ja dërguam Avninjot për tekst. Kur ka ardhur teksti e kishte bërë komplet historinë. Motra ime nuk donte, por u pajtuam ta bëjmë, pasi kjo histori u ndodh shumë vajzave. Kjo tregon se inspirimi pas hitit vjen nga përvoja reale, duke bërë atë edhe më të veçantë."